le temi kry ekran ta ka këtë borx. Atëherë, le ta shpjegojmë pak me detaje. Unë ndodhesha në platformën e gazetarëve. Në fakt unë isha i vetmi gazetar që isha aty në platformë, pasi shumica, pra gjithë të tjerët, rreth 25 persona të tjerë, ishin vetëm qytetar kurioz, të cilët ishin duke bërë video me celular. Me cilat dhe ndjerje kurandeta, po ti ke qenë gjithë me të. Dhe ndjerje kurandeta, kemi qenë 10 cm larg njëri tjetrit. Domethënë, imagjino aty ishin më shumë njerëz sa që majat e këmbëve të mia nuk ishin fare të mbështetura, ishin thjesht në ajër dhe u po mbështetesha mbi e kurandetën dhe mbi shokun e tij, sipër poshtë isha duke mbështetur tek ata dy persona për të mos u rrëzuar gjatë lidhjes live. Dhe mënyra se si u qellua aty, nuk e di nëse u qellua personalisht për mua apo për dikë tjetër, por ideja ishte që aty mundësia për të goditur dikë ishte shumë herë më e thjeshtë. Pasi në një platformë mos gaboj rreth 2 metër me 1 metër e gjysmë, diçka e tillë, ishim rreth 20-25 persona. Pra le të themi, sido që të qelloje, aty do ta kapje dikë. Dhe breshërinë e plumave. Po ka ardhur. Breshërinë e plumave. Është drejt për drejtë, apo ka ardhur kush? Jo, plumat ishin drejt për drejtë, shumë drejt për drejtë. Pra plumat u qelluan nga Agim Lupo, nga ai gardisi, emrin jam sova më vonë, me thënë të drejtë, nga ai gardisi që qëndronte tek, le të themi tek hyrja e bodrumit të kryeministrisë. Pra ky person i qelloi drejt dhe e kanë fiksuar pamjen e tij dhe e kanë fiksuar flakën e armës së tij, e cila u dirigjua drejt meje, pra drejt nesh. Dhe të paktën atë trungun e pemës, nëse do t'i bënim një lloj analize shkencore, në atë trungun e pemës që mund të jetë rreth 60-70 cm i gjerë, u dëgjuan mbi 4-5 trokitje plumbash. Pra breshëria ishte e plot dhe ishte gjitha drejt nesh, dirigjuar drejt nesh. Nuk di të them këtë nëse ja, po shikojmë dhe pamjet nga momenti që është njëti moment pra kur është goditur dhe Zivir Vejizi, edhe kurandeta, edhe më pas edhe ti që e plagosur, pra ti të çpoj dorën apo jo? Do të mbaje telefonin. Në dorën në cilën kisha mbështet telefonin tek veshi dhe isha në live. Pra realisht nuk di të them nëse ishte plumbi im që kapi hekurandetën apo ishte plumbi i radhës i breshërisë.